guys! Welcome back to funkidscollection.com, ku sot do të shohim këtë gota nga Peter Rabbit 2. Ky film gjendet akoma nëpër kinema. Qëndroni me ne të zbulojmë se çfarë fshihet këtu në këto 3 gota. Shikim të këndshëm. Le të shohim gotën e parë. Peter Rabbit. Wow! Wow! Blue M&Ms. M&Ms, yummy, yummy. M&Ms are so yummy and shumë të shijshme. M&Ms are so yummy. I love M&Ms, janë shumë të shijshme. Yummy, yummy. Dhe këtu kemi Benjamin. From Peter Rabbit 2, Lepurushin Rabbit 2. Oh, sa i bukur. Hello, hello, hello. Le të shohim se kush fshihet në kutinë e dytë. Yellow M&Ms. More M&Ms for me. Yummy. Janë shumë të shijshme. Mua më pëlqejnë shumë çokollatat M&M. I love M&M, you! Yellow! Wow, the këtu kemi Peter Rabbit! Wow, he's such a cutie! Very nice! Lepurushin Rabbit, very nice! He's got such a nice jacket, blue jacket. Wow. Here we have Peter Rabbit and Benjamin. Hello. Hello, Peter Rabbit. Wow. Dhe tani le të shohim se kush tjetër fshihet në atë gotën e tretë. Ndoshta do kemi një shok tjetër. Le të presim. Let's wait and see. Wow! It's pink! Look at that! We just got Flopsy! Sa po kemi zbuluar Flopsin? Oh, kjo është shumë e bukur. Është super cute! Me gjaketën e saj të kuqe. She looks fancy on her red jacket. Ooh. Hello guys, hello, I'm coming over. I love M&Ms. Well guys, this was everything we had prepared for you today. Thank
Thank you for watching my videos. Dhe qëndroni këtu me ne në funkidscollection.com për më shumë video të tjera me surpriza nga Peter Rabbit. Deri në videon tjetër, mirupafshim! Bye, we'll see you next video. Bye!